Jemi me bacën Kadri prej Mitrovicës. Kë, kush ka nevoj me qel një bunar dhe nuk e dini ku ka ujë në bërë. Se ti e din që kushton me qel bunarin 4.000 euro, 5.000 euro, baba ki e qel 50 metra fell s'ka ujë. Është i njoftëm këtë Mitrovicën që sa vjet punon në qëtë punë, mi gjetë ujë në kosht nër Unë tokë. punoj që 28 vjet. Që 28 vjet punon qëtë punë, me qëto, e merr e thirr në bërë, 50 euro kushton çmimin, krejt Kosovën. Kush ka nevojë me ditë ku ka ujë në borën e vet, e thirr bacën Kadri, ja qes numrin e telefonit ato, në video, edhe ky me qëtë shtag vjen e gjon ku ka ujë, me garancion. A unë qashtu? Po, me garancion edhe ka ujë shumë pak. Edhe e din sa ka ujë, edhe ka cili damar shkon për pjetë të poshtë. Tash e demonstrojmë, e provojmë sakt ku ka ujë, kjo shtoga po shkojke për pjetë. Unë e provova, po unë s'kisha energji. Njëjtën. E ka pa dorën me to, levret ke shtoga. Po shka ke ma interesant, e kam një djalë i vogël që po lun humor me neve që to, e provoj rasisht, të njëjtën energji e kish sikur të bacit Kadri. E gjetë rasisht. Ja ka pa dorën me to, livret ke shtoga, me mus livret ke. Tash e lipun ku ka ujë, po është të gjetë që to. Hajde baci Kadri, largoj pak telefonin, qëre që është livri shtoga vetë. Tash e provojmë, që tu ka ujë 100% e gjetëm porzit, që? S'ka mu, që tu është damari për pjetë. Hajde për mas. Hajde për pora. Që? E marrë, unë e zban. I njëjti vend, që? E marron, s'kam energji. Si vrit shtoga kërkon, që? Po nëse i kop mi durt, me bacin Kadri këtu, ma jep energjin me ki dorën, edhe ecmi, që? Që? Hajde për mropa, vjen shtoga. Hajde në arë që to. Që tash në orë. Ku më di qysh. Pi krejtve, 10 vete provu më zboni. Ky i vogli po ban, po këti që tu s'pi ban, qa t'je pi ban, nuk e di pse. Shliroj durt, provoja hajt, që tu apo të bëty. Që? Mund po mban. Tash i për mas, bjen Hajt për shtoga. pora, hajt për pora. Që? Ama dorën e ki, me kop dorën edhe me këthon po ban, që? Shtrëngoje, shliroj durt, hajde. Që? Edhe a di çfarë fuqie? Kush nuk beson, me ta provon, e thirr bacën Kadrin këtë Kosovën, me garancion të jep. Që? Për shka i garanton bacën Kadri? Për? Unë i garantoj për ujë se ka të sigurt. Po. Edhe a ka ujë shumë pak, e di edhe ato i garantoj sa ka ujë. 100%. Një sen që mundesh me provu, kur ta thërni, e merrni shtogën, ja kap një dorën bacit Kadri qështu, edhe kush nuk beson, e provon, ku të livri shtoga, e she edhe vetë, qërë pe nuk ke shtogën. Qaq fuqi që kish, që? Ku ta kanë zbulu këtë energji që ke pas? Këtë energji më kanë zbulu mjek e ushtrisë. Kur jam konë ushtar. Në kohën Jugosllavisë. Po. Edhe s'ka kanë thonë diçka për unoza. Edhe unë kanë thonë, unozat mundesh me ndrejsh për shembull, kur shikot thy në je, po të leve, pa levez me do, si. Edhe me shëru njerëzit e paralizum që janë, me s'duhet me shku në Prishtinë, me kry në shkollë 6 mujës, Po. e tani më zbuloj edhe ata. Po ti s'ke shku në shkollë hiq? Po si më shku, ja kum nis me uq. Po. E qysh kur ti banën analizat e gjakit, a qysh e ditën ata mjekësia? Kur i kanë bo analizat, ata kanë ditë. Çka thanë? Thanë që ki një lloj të energjisë shumë të fortë, edhe mundesh do sane ti me zbulu. Edhe se ke vazhdu shkollën. Po. E qërë na foka, na e provum krejt, kërkush na boni, 10 vetë kem qëtu, kërkush s'mujti mi bo. Këti klyshit vogël, i boni. Njerëz i besum se tash me s'me qështë togën për pjetë. Po e që e ko pa dorën, edhe që, që. Ti the unë shtoga nëse, a di çfarë force ka, që, që. Ma e shlirë dorën, që, që. Hec për qërë. U që ditë, nashta ka edhe dikush këtë. Vetë qërë që shumë, që shumë shënë gjykë, që së shlirë ka, ma e shlirë dorën. Shlirë, po. Hajde, qërë. Që shlirë, okej. U që ditë. Edhe kush të i interesum, Numrin e telefonit, po. Ja qesën bacit Kadri, ky jeton në Mitrovicë, po, këtë Kosovën vjen pa problem. 50 euro kushton çmimi. 50 euro. Fal është. Kush ka nevojë, e din sigurt ku e ki ujt, në Shaja Burgin, pa problem. Ju përshëndetje Aroni, edhe mos harroni me na telefonu në numrin e telefonit.